këngëve i kanë të njëjta. Mos janë në një lidhje Tajna dhe Butrinti i Meri? Tajna dhe Butrinti janë dy këngëtarë mjaft kërkuar në tregun muzikor. Ata duket se deri më tani nuk kanë patur asnjë lloj marrëdhënie, pasi nuk kemi parë as shoqëri, as bashkëpunime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ajo çfarë na dërohej që vëmendjen është pikërisht fakti se tekstet e këngëve të tyre janë mjaft të ngjashme, aq sa duket sikur ja dedikojnë njëri tjetrit. Ndoshta nuk mund të ketë edhe asgjë mes tyre, por thjesht frymëzohen nga njëri tjetrit dhe përdorin të njëjtat fjalë në tekstet e këngëve të tyre.